do të ndaloj të titulli, më bëri përshtypje, në sytë e djelit. Pse zodhe djelin dhe jo Hanën? Hana kryesisht është mikesh apo mikja e shumë poetëve, të cilët nuk i zë gjumi dhe në atë kohë dalin në dritare, shikojnë atë, konsultohen, bisedojnë edhe pastaj shkruajnë vargje. Është e vërtetë që shumica e poeteve, poetëve në përgjithësi kanë simbolik Hanën, ndoshta si mikesh të mirë. Pse jo, mikesh e mirë është edhe Hana edhe për mua, por djeli është burimi i jetës. Kështu që do të thotë në sytë e djelit, në sytë e jetës, përballë jetës, do të thotë është një përshkrim i komplet materies brenda saj. Gjeneratori i motiveve që ke lansuar në vargëzimet tuaja në poezi për ditë diellit, çfarë përmbajnë poezitë tuaja? Poezitë mia janë të ndara në katër cikle. Po. Është një përmbledhje e cila përmban në fakt përfshin mbi 100 poezi. Dhe ato jam munduar t'i ndaj varësisht prej tematikave të saja, gjeneratorit, është si që cekët edhe jo, pra janë të ndara në 4 cikle. Kështu që kam të përfshirë mitologjin, kam të përfshirë jetën sociale, adetarizmin që doherë, dhe të thotë është ajo fryma adetarizmi, sepse ne jemi shqiptarë dhe unë e vi nga pjesa e Kosovës lindore, fakti, më saktësisht jam nga Medvegja, dhe që doherë më preokupon ajo që është je kontare.